ndrim në fakt. Ka një lajm të fundit sa i takon GKKO-s, ka pasur një kërkesë nga juristët e shtetasit nën hetim Sali Berisha. Megjithatë do të kemi edhe një komunikim me kolegun ton nga zyrat e GKKO-s, sepse është rrëzuar kërkesa për zëvendësimin e trupës gjykuese. Megjithatë në këtë çast le të ndjekim zotin Berisha. Të dashur miq. Sot në betejën ton pa kthim kundër diktaturës çelëm një faqe të re. Sot ne nisëm protestën kundër institucioneve të shtruara në armë të diktaturës. Kjo protest e para në historinë 32 vjeçare të pluralizmit, para gjykatës supreme, gjykatës së lartë, e cila ka shënuar me qëndrimet e saj një tradhti të lartë kombëtare ndaj ligjit, kushtetutës dhe pluralizmit, shënon vetëm fillimin e betejave tonë. Sot, protesta jonë para selisë partisë krimit, shënon fillimin e betejës sonë kundër kësaj partie, e cila me të gjithë qëndrimet e saj, me e udhëhequr nga Edi Rama, është përgjegjës për dramën e madhe të shqiptarëve dhe pluralizmit. Edi Rama në kryet kësaj partie kërkon të zhduk partinë demokratike, por ne do i qëndrojmë dhëm për dhëm. Ne jemi të pamposhtur dhe në këtë platformë protestat tona do të përhapen në të gjithë vendin. Dhe së fundi do përqendrohen para të gjitha institucioneve të krimit, para kryeministrisë, do përqendrohen në çdo skaj të vendit për të mbrojtur liritë tona. U jam shumë mirënjohës. Keni lënë çdo gjë dhe jeni sot këtu si luftar lirie.
ju garantoj se shumë shpejt ky fillim do shtrohet të një ortek të fuqishëm. Sot ju vrat frikën e shqiptarve për të protestuar para atyre organeve që janë shtruar në gjelat të drejtës dhe ligjit. Organeve që funksionojnë një lloj si diktatur me urdhrin e diktatorit. Organeve që shtrohen në hanxhar në duart e diktatorit. Pra, fillimi është jashtëzakonisht premtues. Fillimi ynë është shpresa e vetme e shqiptarëve. Sot të gjithë shqiptarët e tremur, të gjithë shqiptarët e strukur, e friksuar, syt i kanë tek ju dhe vetëm tek ju. Natyrisht, ne sot fillojmë një kapitull të ri përveç kësaj, po u garantoj unë ju që forcë në botë që të mëndaj mua nga ju nuk ka. Dhe se çdo minutë çdo orë dhe çdo ditë unë do bëj gjithçka që së bashku me ju të ecim të sigurt drejt fitores. Edhe njëherë duhet të them këtu ju, miqtë e mi, se besimi që më dhatë ju, unë e pranova me dy qëllime më kryesore. E pranova sepse ju ishit ju ishit demokratët dhe demokratët që donit të qëndronin si opozitë e vërtet, që donit të qëndronin për idealet tuaj atiris, që nuk donit pazare, nuk donit të kontrolon të kush, cili do qoftë a ju, mik apo jo mik, nuk donit në asë një rrethan që Shqipëria, opozita, të kontrollojnë nga një bandë mafioze. Dhe ndaju votuat Sali Berishën. Së dyti, ju garantoj se nuk dhe nëse kemi një... Ne do esim drejt fitores. Ju keni konstatuar se ne ndoqem proceset. Ne pranuam të hynim në zgjedhje në kushtet në të pabarabarta. Por donim ta kapnim për fyti hajdutin e votës, armikun e votës, për t'ju betuar se së ndahemi kur gjersa do të qërojmë nga pushteti. Aje kuptoj mirë shumë këte. Ndaj dhe kaloj në masa ekstreme, por për sëri ju siguroj se do të dështoj. Ne nuk mashtrohemi nga Edi Rama. Ne nuk jemi ata të cilë të themi shqiptarve se me Edi Ramën mund të fitohen zgjedhjet. Ne u themi shqiptarve të rëzoj me Edi Ramën
që të fitojmë zgjedhjet, të votojmë shqiptarë të lirë. Dhe ne do realizojmë këte. Kjo kërkon guxim, kërkon sakrifica, kërkon vendosmëri, por ne së bashku të tillë jemi dhe ju garantoj ju se çdo ditë më shumë do bashkohen shqiptarët rreth nesh. Fitore, fitore, fitore.